Të dashur miq, përshëndetje. Faleminderit shumë që keni zgjedhur dhe për këtë javë që të shihni Vox Pop-et tona. Sot në qytetin e Beratit do dalim për të pyetur qytetarët në lidhje me dekretin e ri që ka dalë për deputetët që rroga e tyre do të jetë rreth 3 milionë. Ata kanë mbetur rrogën e tyre 3 milionë, por a meritojnë këto para apo nuk i meritojnë? Shkojmë bashkë ndjekim mendimet që kanë qytetarët. Duke qenë se rroga e deputetëve u rrit 3 milionë, po thotë se brenda një muaj, ai meritojnë ata? Këto para? Jo, si meritojnë, ma kuar qofshin adare. Ata maskarej, ne na japi qie 5.000 lei pension, ata i du dhe maj 4 milion. E 20 i vjeli? Bat kështet me këta deputet, sa morën votat, s'po na këte njerë kurizi, po na ka fiku me telefona, me të gjitha. Nuk i meritojnë dhe me thënë këto para? Meritojnë. Po qa meritojnë? Se sa abin e qie 5.000 lei, qa do blemë? Po marin ata 4 milion. Për qa i marin 4 milion? Ne jemi piktalit. Buk të amës kemi me. Ata maskarin në 4 milion plus. Me makina, me shofera, me dhe gjitha. Qa do i vede 8 milion? Po ne me motra. Me i kje 5.000 lek, na dela. Deputete vi e shëritur rroga rreth 3 milion në mua. Ju si me ndoni meritojnë? Po i pejnë. Ata meritojnë. Ata do vrarë, vetë i meritojnë. Deputete vi e shëritur rroga rreth 3 milion në mua. Me ndoni se i meritojnë këto para? Të shi, sa të themon dhe... Mendojnë se u rritë rroga për gjithë nën punësit e shtetit. U rritë rroga për gjithë nën punësit e shtetit, edhe deputet në rritje. Ta që duke marë parasysh koeficientin që është rritur, detyrimisht ata rrogën e kishin të lartë, detyrimisht që u rritë më shumë. Ok, pra, i meritojnë apo jo? Deri sa punojnë e meritojnë. Deputetët vi është rritur rroga rreth 3 milion në muaj, mendoni se i meritojnë të para apo jo? Jo, nuk e meritojnë. Nuk e betoa. Qa pun e bëjnë atë? Jetin e vetë, shka pëse qa të temin e vetë. Qa pun e bëjnë? Mendimi juaj. Mendimi juaj, nuk e shajë. Nuk dalin njerë në bazë, asë njerë. I kanë të pa merituar, thoni jo? Pa merituar, nuk e merituar. Dhe të vijesht rritur rroga rreth 3 milion në muaj, me ndoni se i meritojnë të para? Asë një qi, kushtaj që i meritojnë? Kushtaj me ndoni kështon? Se së me ndojmë këshone, po rrogat u rritën, pensionistat u ja u rritën. Ati e në merkato është në rritë të qmimit. Nuk ka barazi, thënë juve për qi? A, barazi, po shetitur ajo. Peshku mafe, a dhe vogli me bëgjith një. Shu ka qënë. Deputetët vijesht rritur rroga rreth 3 milion në muaj. Mendoni se i meritojnë të para, apo jo? Ata jo vetë që nuk e meritojnë, po se ka fajtë, sepse ku s'ka opozit, opozit a besi do qefi, ku s'ka opozit. Se po të kishtë opozit, do benin konkurencë të dy dhe do ishte më e mirë. Letërit e troga, po të komenduar që i pensionisat janë fund fare, që të marrë 30 erë për kushtet e Shqipërisë të marrë deputetit 30 roga, është katastrofë, është fatkesi e këti kombit, me këta politika që kemi dhe 30 vjetë, 33 vjetë. Dhe kështu do vazhdojmë në, në qofë se sigrijemi të terë, në kështu do vazhdojmë, në në shtypin e kamë. Deputetët vi e shëritur roga rreth 3 milionë në muaj, me ndoni se i meritojnë këto para? I meritojnë. Po pse kështu kështu? Pse? Së pas në limituaj, pse i meritojnë? Janë deputet, dhe i meritoj unë. Po ju që? Jo. Po pse, jo? A dhe e biti. Të rizin rokat e pensionistëve, me 100.000 lekin, me të që bëna ta, nuk e pranun popli, a i thjeshti. Të tjerë pas e delenqin që janë për zyra, zoni di fare. Shumë shumë e lartë, me ndonë. Shumë e lartë, pensionistë janë me. Pensionistë e rizin ata, kanë të lartë e kanë ata, nga 3 milion, 4 milion, 5 milion lekë. Ne mëra nga në 100.000 lek, pension. Deputete vi e shëritur rroga rreth 3 milion në muaj, me ndoni se i meritojnë këto para? Unë kam qëmë qësh, edhe marë sa i bje, nuk e ditë, sa i bje, sa një 15 dhe atyre. Ata s'kanë gjemë shumë në unë, e s'dimë shumë në unë. Kanë shkosë shumë e lartë? Ta temë, pensionistë, kanë 3 vjetë, kanë 3 pension, së rojnë do, ta temë. Ti është rritur rroga rreth 3 milion në muaj, me ndoni se i meritojnë? Do të më nejë bërë lejt pa i gjinjev të rëbërë, do për i shana më thëjme këta i s'pat pitu, do në shaloku gjinjev për i. Po, që ka meritojnë ata fajnë, në ka popullë që në hërjetë, ne e kemi fajnë, e së ka fajnë. Duhet protestojmë? Si, urna. Duhet protestojmë? Tërë, të gjithë, ne pensionista, kështu nëra, kështu nëra, jo pensionista, po tërë, merë deputeti 1 milion e gjusë, 3 milion, 3 milion, skandal. I deputet vë i është rritur rroga rreth 3 milion, me ndoni se i meritojnë të para? Asë një nuk meritojnë, dhe jo 3 milion. Po përse për shëmbull? Po për shëmbull, të tjertë nuk marim fare dhe ata marim sa të këndëshirë. Deputet vë i është rritur rroga rreth 3 milion, me ndoni se i meritojnë?
Jo, nuk e meritojnë. Nuk e meritojnë. Po pse për shembull? Po në raport me pensionistët është shumë e lartë, është nga 25 herë më lartë. Kështu që shumë keq. Që edhe kryeministri e ky drejti, presidenti që dekretovi. A ju duhet të anallonte këtë që të vinte barabart paga. Nuk është dekreti i përshtatshëm për popullin. Jo, fare. A ju duhet ta kishte anulluar? Deputetëve është dy rroga deri 3 milionë në muaj. Mendoni se i meritojnë këto para? Deputetëve? As pak. Po, jam pensionist. U do të marr të paktën 500 mijë lekë. Jo 300 mijë, ato dalin për buksat. Ishte rritur rroga rreth 3 milionë, mendoni se i meritojnë? Po ç'të thot xhaxhi ty më, po kjo kata s'kan të ngopur. Jo se e meritojnë, nuk e meritojnë fare, po s'ka të ngopur. Punojnë për vete, popullin e ta lanë fukara. Ti ishtë rritur rroga 3 milionë, mendoni se i meritojnë? Deputetet ta nuk meritojnë as 300 mijë lekë. As 300 mijë lekë nuk meritojnë e dashur. Pse? Sepse ka kandidatisur vendi deri në këtë gjendje, si që shikojmë, që s'kam bërë asgjë. As një lloj gjeje 30 vjet ja shikojë. Shishu 3 milionë. Në asnjë lloj mënyre nuk e meritojnë. Te deklarojnë 100 herë. Kto mendim e kem? Të kthie kam unë zot 30. Çe ankë? 3 milionë. 3 milionë kur populli. Shkosa shumë lartë, shmim shumë lartë. Ishte rritur rroga 3 milionë, i meritojnë apo jo? Mos i ngrençin. Si? Mos i ngrençin ato. Ti ishte rritur rroga rreth 3 milionë, mendon se i meriton? I meritojnë. Nuk e meritojnë. Pse për shembull? Për shembull, mënyra e jetesës edhe rrogat janë shumë të ulta. Për njerëzit, për popullin thonë. Për popullin. Okay. Do më punojnë për veten, më shkurt. Ti ishte rritur rroga 3 milionë, mendon se i meritojnë? Pa tjetër që e meritojnë, po të njen të pak të para afrojnë me rogat e të qytetare. Nuk ka asë nga shlarë të bje, do t'ishtë e pak me ullët, se 3 milion është shumë. Jo, nuk mendoj se shumë, unë mendoj se nëse ju rritët rogat atyre, do jenë doshta më pak të korruptushëm. Ok, du të rritët e popullit. Po pa tjetër, kjo është pra diskutim. Ishtë rritë rogat 3 milion, e meritojnë apo jo? Si se meritojnë, do t'a kështë merituar më shpejt, eshtë. Po pse? Pse mendoni kështu? Nuk mendoni se populli ka shumë t'ulta rrogat përfshirë të pensionistët? Ata lodhe shumë, pra ndaj. Qëfar bëjnë atë që? Ata punojnë shumë për ne. Pra, ata në... Ishe bi ironik, ja? Po mi ironik, pa tjetër. Shtur, e shtur, po tëra, e shtur. Dhe ishtë rritur rrogat 3 milion, e meritojnë? As një qik nuk e meritojnë, se s'kam bërë asgjë. As një gjë s'kam bërë. Duhet ja urrisë pensionistëve. Jo deputetëve edhe jo ministrave. Deputetëve ishte rroga, është rritur rroga 3 milion, e meritojnë apo jo? Jo, për neve, pensionistat. Ata njështë me dojnë për neve, me dojnë për vetër e tyre. Që mi me të rritë një edhe për neve, së rritë e vetër për ata. Rritë rroga 3 milion, e meritojnë apo jo? Së ngellet gjendorë për ne, ata i rritin vetë, i ulin vetë. Okay. I meritojnë apo jo? Ka shumë gjera për të bërë, ata do t'jenë më pak, se ka që është vendionë, kuptonë në këtë kuptim. Po rroga do të rritet për të gjithë, po pak. Janë pensionistët, neve që marrë një pension që e shtymë, jemi gjallë, jemi lërë të poshtë. Vi ishtë rritur rroga 3 milion, e meritojnë apo jo? Ata e dinë vetë ata me, në qatë dinë, asë gjësë dinë. Jo, më dinë diçka apo jo, e meritojnë lekt apo jo? Unë një gjëti të themë, këj vend nuk betë. Okay. Vi ishtë rroga 3 milion, e meritojnë apo jo? Meritojnë po, edhe nuk e meritojnë, se zbenë edhe që duen. Për shëmë? Që duen për shumë gjera, për se do mos për rinin, po e kënë jashtë. Dhe të vishë rritur rroga 3 milion, e meritojnë? Ata asë i lek, jo e beritoj. Këto ishën gjitha voksove që në përgatitën për javën e sotme, faleminderit shumë dhe ritakohemi.